Paraja ka vlerë sa për tjetuar. Sa për tjetuar? Ska vlerë tjetër. Paraja i prish njerëzit. Se në ndonë të paraja i prish njerëzit? I prish njerëzit? Prish. Sepse unë bet njerëzim, njerëzileku, kur ke para shumë. Kur s'ke para shumë, di vujtjen, di respektin për njeriun, di gjithë. Di vlerën e çdo gjë më shumë. Kjo është vërtetë. Përsi në pleqëri duhet, por është puna që duhet punuar gjithë jetën, edhe mësosh të jetosh me ato që ke. Si ajo vleta punëtore? Po. Shëndeti nuk blihet as me para as me gjë. Paraja nuk e rregullon shëndetin. Ndimon deri në farë mënyrë, pastaj skeca dhe përsi. Kjo është. Pra gjërat më të shtrejta dhe më të shenjta? Shëndeti dhe puna. Patë punë, patë shëndet, ke gjithë shka. Ke lumëturin, lumëturin në familje, shkuar me njërzit. Familjarët e juaj, fëmijët e juaj. I keni edukuar me këtë frim? Jam shumë i knajqër. Kam dy quna, të dy në punë, me shkotë lartë, me masër. E sa sakrifica i keni arsimuar ju, djemë të juaj? Ata kanë sakrifiku për të marrë dije, unë kam sakrifiku që jam në Tiranë, jetoj në Tiranë. Ata nuk kanë vujtë, në shtete kanë për shkollën, kanë qenë zotë të saj, më shumë ka punu gruja për ta, i ka qëndruar në kokë që në fillim. I kanë ndjeku në mbarvajtë? Po, në mbarvajtë. S'kam patur probleme asë gjë, jam shumë i lumtur. Në këtë drejtim, të shqit, për tjera gjërat, pasaj janë tjera gjërat që nuk varë nga ne. Po, unë jam i shumë në lumë, të që fëmit janë në punë, kanë bërë një shkollë që e kanë për vetën e tyre. Unë gullmoj që ata të bëjmë prapë, specializime të shtu, sëpse. Akoma, ju si prindë, akoma në gullmoni që fëmijet të ndjekin. Po, ata gapimi që kemi për ne, të bërë edhe. Djemë të juaj, po e shojnë këtë video, qëfar keni ju sot për t'i thënë atyre? Vetëm të studiojnë edhe të punojnë me ndershmëri edhe të knaqen me ato që kanë. Vetëm shëndet, edhe respekt edhe mirënjohje për njerëzit që kanë për rreth edhe për gjithë. Kjo është. Falënderit. Falënderit.